Ky është Martin Arza, ish është efektivi policisë së shtetit i arrestuar si një prej autorve të grabitje dhunshme të kambistit Shefqet Muqo, në gjarje ndodhur më njëmë djetë janar në Korç, kapelen dhe stemën e strukturës nga ku ishte përjashtuar i ka përdorur si mburoj për t'i shpëtuar prangave të kolegve për më shumë se një muaj. 33 vjeqari nga Korqa u kap në Tiran, dërsa lëviste me makinën e 28 vjeqari të adhurim shega, i cilive që transportit i kishtë dhënë dhe strehim në krej qytet, gjatë aratis, nda i riu përfundoj në pranga bashk me të. Martin Arza ishte përjashtuar nga policia e shtetit në vitin 2015, pas i shte hequr që në atë në anën tjetër të ligjit. Në atë ko, a punon të në drejtorin e kufirit në korç, ku ishte përfshirë në falsifikim dokumentash dhe ndim në kalim të palishëm të kufirit. Ish polici rezulton se është autori dyti grabitje së dhunshme të kambistit muqo pra mbanesës e ti, 33 vjeqarive proj bashk me Agim Qacin, një ish jurist, po ashtu i hedhur në anën tjetër të ligjit dhe një person i tret, i cili është identifikuar dhe shpalur në kërkim. 22 vjeqari qa që juvunë pranga nga policia ditën e një arjes pas ju mbajti mbërthyre nga kambisti muqot të cilit arritën ti marin rreth 4 milion lek.